Saknatësi të dëgjosh të këngë në këtë ditë feste për të gjithë kosovarët kudo që janë. Tani do të fillojmë përsëri me muzikë, nuk do të ndalemi sot as pak çaste. Do të na vijë një këngëtare shumë simpatike, ajo cila gjithmonë ndez këtë skenë, ajo është Valbona Krasniqi me këngën e saj Dardane e vjetër në nduar trukit të tuaja. Thank you.